Shikoni çka tregon Allahu Dhul Gjelal për vetën e vetë kur pendohet një besimtar. Ti kur baba, kur i pendohet djali nga e kaluar e vetë gzimi është deri në kul. Elhamla djali i ran një mla. Elhamla djali u këthin gjami. Vajza elhamdulillah një tatë babës dhe nonës gzimi ma. Mi po ma shumë se ti si babë, ma shumë se ti si vla, ma shumë se ti si hoqë, gëzohet Allahu Dhul Gjelal me pendimin e robit të vetë. Jo që ka nevoj për mu dhe për ty. Jo që ka nevoj për neve Allahu Dhul Gjelal, por pse donë që na të jemi në rrugën e ti dhe të knaqemi në dunja dhe të knaqemi kur dalim para ati. Thot për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, lëllahu afrahu bi tawbati l'abdi, Allahu ma shumë i gëzohet pendimit të robit se sa njeriu, shikoni që farë shembulli ka sjell, se sa njeriu që është duke hecë shkretin me veti e ka devën e vetë, e ndeve e ka hajen dhe pijen, dhe duke hecë shkretin ju zgjidh devja pidore edhe iki. Edhe të ki vrapon mas devës, deve e shpet, u hop. Ki vetë në shkretin, as deve, as uj, as buk. Vrapo, qënë djavë, qënë majtë, him kodrë, s'ka, hupi devja. U mërzit, pse? S'ka më jetë. Shkretin, s'ka ku shkon. Me hongër, s'ka, me pi, s'ka, me etë, shpetësën, etë, më ka, në zeti ma. U lodh, i raskapitun e gjeti një dru, unë shtet nga drunin edhe për e prejt i vdekin. Tha, s'ka ma. Tu e prejt i vdekin, e zunë i gjumi. Se u lodh. Paramendo, kur i qeli syt i del gjumi, shka shef? E shef devën të krija e vetë. I ka orë devja që ti. Sa këzohet ki njeri? Shumë. E kishte vdekin e sigur, u rinjallë për sëri. S'kishte ymit se jetë gjallë, i erdhi devja me haje, me pije në shpinë, te kite krije këti. Sa gëzohet kë njeri? Shumë, pa mas. Aqë ma shumë se ki, gëzohet Allahu Dhul Gjelal me pendimin e robit besimtar. Shiko, a s'fiton kur gjonë për kësaj? Ti e që fiton mi pa Allahu gëzohet, pse? Se Allahu dëndë përhapet të kënjezit e mira, dhe dënë të largohet për njerëzve e këqi, e keqe. Dhe për kështë kak, Allahu inna Allah ju hibbu të wabin, Allahu i dënë ata që pendohen, parando, Allahu i dënë ata që pendohen. Pse, se pendimi është ajo që e manë gjallë besimtarin në lidhin e ti me Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe për kështë kak, Allahu Dhul Gjelal të regonë në Kur'an, se ai që pendohet nga e kaluara i fshihet e kaluara. Siç thot Allahu në Kur'an, innal hasanat yudhibna sayyat, se të mirat i fshin të këqijat. Po jo vetë kaç. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la, ai që pendohet nga gjunahi është sikur se ai që s'ka gjunah. Dëbohet zero. Po jo vetëm kaç. Allahu Dhul Gjelal në të regon në Kur'an se ai që pendohet sinqerisht, Allahu ja zavendëson të kaluar në ti me gjunahë dhe ja shëndron në sevape. Dhe të regon këtë në surën Furqan, ku dhët walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, dhe ata që nuk i luten askujt përveç Allahut, walladhina la yashhaduna zur, dhe ata që والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ذا تا që nuk e vrasin diken pa të drejt ذا تا që nuk bëjnë zina ata kanë shpërblime të Allahu Dhul Gjelal pastaj ata që i bëjnë këto gjunahe kanë dënim të madh të Allahu Subhanahu wa Taala illa men tab përveç ati që pendohet u amila salihan dhe bëjnë punë të mira fa ulaike ju beddilu Allahu sejjëatim hasenat wa kjana Allahu gafuran rahima atyve
Allahu ua zëvendëson këqijat e ua shëndron të mira. Gjunahin tanë që e bën e gjë, sot u pendove Allahu ta shëndroj në punë të mirë, në sevap të Allahu subhanahu wa taala. Andaj pendimi, sidomos në këtë ditë e fundit të Ramazanit, nga e kaluara është hapja e një fletës së re mes teje dhe Allahu dhul gjelal, është një premtim i ri që ti jep Allahu subhanahu wa taala për një jetë më të mirë me Allahun dhul gjelal, e cila cilë të mirë aty në dunjo dhe cilë të mirë aty në akhirat, insha Allahu ta'ala. Pendimi i sinqert dhe thot ndryshim i të rastishëm i jetës tonë dhe i bërjes një jetë më të mirë në lidhje me Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe çdoherë që besimtari pendohet sinqerisht, Allahu ja qelë dyrt e dunjas dhe të akhiretit, si që ka ndohet me shumë sahabet për nga mejtë al-islam edhe shumë ulema. Tregimi i Kab ibn Malikut tregon se pendimi i sinqert Allahu ja ka dëshmuar Kur'an pendimin e tij. Tregimi i Fudail ibn Iyadit që ka qenë cup dhe hajn dhe është pendu, është bo dietar dhe i devotshëm, edhe kështu kemi shumë shembuj të njerëzve që janë zhyt në gjunahë për momenti kur ai e ka pa xhizën e rahmetit të Allahut dhe ka po nevojë për pendim, është pendu sinqerisht, Allahu ja ka ndryshu jetën, ashtu si kurse ishte deri dje shembull për të keqen, sot u bo shembull për të mirën. Dhe thirë në rukët Allahut me atë që ja ka dhonë Allahu dhul gjelal. Kemi shumë raste, kemi edhe jo musliman, që janë bo musliman, janë pendu nga e kaluara, pastaj si ashtë mjaftu veç për veti, ka nisë me i thirë edhe tjerët në fej. Andaj pendimi do të ndryshim i të rësishëm jetës, beslidhje e re me Allahun dhe një fillim të ri të mbar në Ramazan dhe pas Ramazanit, insha Allahu taala. Allahun e lutim na inspiron pendim sinqert, na pranon pendimin ton te Allahu dhul gjelal, e insha Allahu taala na i lan gjunahet e kaluara, e fillojm një jetë të mbar të re me Allahun subhanahu wa taala. Wallahu taala alam, wa sallallahu ala Muhammedin, wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.